أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلن تلين مثل أثرين مثل تقويم مثل الله عز وجل صلوات والسلام على محمد صلى الله عليه وسلم وأشهد أن شير الله عز وجل شوهم بيتا فامين نتي شو تتي سنشار بسنك ذا مجيسة تاتشا بسنين ديري ديدن يجوكيمن. Jemi sotnë ligjëratën e radhës në lidhje me komentimin e shkurtuar 10 surëve të fundit të librit të Allahut Azza wa Jalla, dhe jemi në surën El Maun, sure e cila cek disa gjëra, të cilat gjëra janë të rëndësishme në fenë e Allahut Azza wa Jalla, por konkretisht kjo sure flet për ata që janë shkalojnë namazin e falin ju në kohën e tyre, për ata që janë nevojtarë dhe për ata që mohojnë ditën e gjykimit. Kjo sure për nga lloji saj ka zbrit në Mekë dhe është renditur në Kur'an me numërën dorë 107, dhe kjo sure posedon 7 ajete të shkurtra. Mirë po që këto ajete ngërthejnë në vete mësime dhe porosi madhështore. Andaj si kjo sure edhe sure tjera, pra është e kërkuar që të mësohet, pra përmend sidomos nga ata nxënës të cilët kanë hyrë rishtave si në xhami. Përmbajtja e përgjithshme e kësaj sure është se Allahu Azza wa Jall cek cilësitë e mohuesve të ditës së gjykimit dhe cek cilësitë e hipokritëve. Ajo që e cek Zoti Xhelalu Ala është se pse njerëzit zakonisht shohin pesh e harrojnë Zotin dhe nuk bojnë punë mira dhe bojnë punë shija, për shkak kryesor është se e muhojnë ditën e ringjallës në gjykimit. Kjo sure quhet surja El Maun, surja e nevojtarve. Gjithashtu ka edhe emra të tjerë, surja e Din, pra surja e ditës së llogarimit, surja e jetimit, edhe emra të tjerë pra të kësaj sure. Dhe kjo sure pra ka zbritur pra në Mekë. Shkaku i kësaj sures, kanë thënë ulemaja, ka zbrit për Ilyas ibn Wail Es-Sehmi, pra për të ka zbrit kjo sure. Disa prej ulemave kanë thënë që ka zbrit për shkak e Abu Sufjanit, nga sa ai thërrte pra dy bullica pra çdo javë, dhe një ditë prej ditëve jetimët e dinin se ai thërrte dy bullica, erdhi tek Abu Sufjani edhe i kërkoi ushim ky jetim. Ai e përzuri pra duke i rënë me shkopin e tij jetimit, edhe zbriti Allahu Azza wa Jall arajte le ju kedhi u bidin, fëdhali ke ledhi je duhul jetim, pra a ke pa atë cili e mohon ditën e logaris edhe përze jetimin. Arajte le ju kedhi u bidin, Allahu Azza wa Jall i drejtuat pejgamberit alayhis salam pra për t'i abër me dhije se ka për njerëzve që shumë për tyre e mohojnë ditën e logaris. Mirë po, ky mohim normal e nxjerr njeriu nga Islami, edhe nëse i thot vetëm musliman, për shkak se është prej 6 kushteve të imanit, të besimit. Dhe Allahu Azza wa Jall cek edhe njerëz të tjerë të cilët e kanë mohu para këtij rasti ditë të gjykimit. Edhe amit ne wa kunna turaba wa idhaman a inna lam mab'uthun aw aba'un al-awwalun. Ata thonë që mohim të gjykimit kur të vdesim dhe të bëhemi plur, eshat e tona thua vallë do ringjallemi. Pra e bojnë këtë pyetje logjikës së tyre dhe mendojnë se një njeriu ku ti bëhet trupi pluhur dhe hi, si ka mundësi pra që me ngjall Allahu Azza wa Jall, Allah e rujt. E Zoti Xhelalu Ala apo për Allahun, nëse kemi drejt me asheru dhe me thënë që është më lehtë. Pra edhe pse gjithë janë të lehta për Allahun, me i ngjall njerëzit sesa me i kriju njerëzit për herë të parë, edhe pse gjithë janë të lehta për Allahun Azza wa Jall. Ky mohimi i ditës gjykimit Allahu Azza wa Jall ja bëri me dije pejgamberin që nuk është vetëm dëm në vete, se nuk e lën njeriu në Islam kështu me radhë, por e shtyn atë keqin me bu keq. Pra, fadhalika alladhi yadu al-yatim. Ky që e mohon ditën e gjykimit, e përzej jetimin, sillet keq me jetimin, e nëshmon jetimin, ky e bën këto për shkak se nuk e din se një ditë ka më dal para Allahut, edhe ka më pyet për këtë vepër, nuk e din se e din, por e mohon se Allahu ka më marrë në llogari sepse po abuzon me jetimin. Wala yahuddu ala ta'amin miskin. Gjithashtu ka thënë ulemaja para se mbrojë këtë ajet, ky njeri që e përzej jetimin nuk e jep drejtë të jetimit, as nuk e vesh mbath, as nuk e ushqen.
Wala ja hudhu ala ta amil miskin. Ki nuk ndalet me kaq, duke bo kaq. Por, edhe nuk i nxit njerëzit që me i dhon ushqim të varfërve. Pra, cilësia atyre që nuk besojnë të dy gjikimit është, që e përzojnë jetimin, edhe bojnë hajgore me te nënshmojnë. E dyta, edhe i nënshmojnë, edhe të varfërit, edhe le që nuk janë ata që i ndihmojnë të varfërve, por i pengojnë ata që dëshirojnë me i ndihmu të varfërve. Pra janë penges e hajrit. Kanë thani më të Kurtubiu në tefsirin e ti, qortimin e këtë ajet nuk është gjithë përfshirës, sepse nuk përfshin atë që nuk ka mundësi, por përfshin atë i cili ka pasuri, por nga kooperacia nuk i ndihmojnë të varfërve. O me jebëkhal fe inë, me jebëkhalu anë nefsi, a i cili tregohet kopras i bon sharë vetës e ti. O me ju ka shumë ha nefsi fe ula, i ke umul më vlihun. Dhe ku shëmbron vetën e vetë nga kooperacia i ka me qenë prej të shpëtuarve. Andaj mos bëhemi për atyre që do thot nuk ndihmojmë, por edhe i pengojmë të tjerë me ndihmu të tjerëve. Cilësia radhës është fe wailu lil musallin. Pra, njerë për ata të cilët falen, pra, kjo musallin, ka thënë ulemaja, fjala fawail, ka për të këmë denim. Dhe ka thënë djetarë, çdo herë që ka arë fjala wail, në ajetë kuranor, në hadith, ta dini që kjo pun ka denim në vete. Dhe mos veprimi i saj, ose veprimi i saj e gjuna i malë. Dhe se kjo në ngërthën në vete denim. E dyta kuptimi ka thënë që wail është një lugin në gjehnem, ku do të hidhën ata të cilët nuk e kanë respektu sa namazin apo faljen e ti. Ose janë fal hove, ose do thot e kanë shty namazin dhe kanë fal jashta kohës e ti. Ma se le ka kumfi se karkalu lem ne kumil musallin. Dhe kjo ajet në kesure kanë dhe lidhe me surë Mudathir dhe me shumë ajetit jenë kuran, kur e pytin banur dhe gjehneme gjenemlit, banur dhe gjenet dhe gjenemlit, pse si një fal, apo shka ju ka shty juve në gjehnem? Kalu lem ne ku, minil musallin. Na imi këtu përshka këse, nuk kemi qenë për atyre që e falin namazin. Alladhina hum an salatihim sahun. Pra, ata që falen, por mirë për ata që janë të përkujdeshëm dhe i namazit të tyre, pra, nxjerrja namazit nga koha ti me qëllim. Dhe këtu ka shumë, pra, prej ulemave që kanë thonë, pra, në namazin e tyre, që të thotë, nuk i falin kohën e tyre, e s'ka thonë në namazin e tyre, për shkak se po të ke thonë në namazin e tyre, normal një gjë tillë kishte qenë shumë e vështirë për neve. Dhe kjo zakonisht ka thonë pejgamberi në hadithin e Buhariut dhe Muslimit, që kjo është namazi munafikut, namazi i munafikut, nga se ai e pret diellin derisa të gjenden mes dy brirëve të djallit, dhe atë ngrihet dhe falet shpejt e shpejt, i falet rekatet, pra katër rekateve e përmen shumë pak Allahun azze wa xhel. Dhe këto ka pasur për shëndet pejgamberi selam, për ata që e vanoi namazin e ikindis dhe pasaj kur gjen koha falin farzën shpejt e shpejt. Elladhina hum yuraun, le që kanë të keqe që do thot e vanojnë namazin e tyre, nxjerrin pikuas, por që do thot edhe këtë namaz që e bojnë për të dukur para njerëzve, pra për të dukur se njerëzit pastaj do thot flasin se felani s'po falet, edhe kështu me radhë. Për atë arsye ka thënë Allahu për ta, o idha qamu ila salati qamu kusala yurawun an-nas wa la yadhkuruna Allaha illa qalila. Dhe kur quhen me fal namazin, quhen me përtasi, edhe nuk e falin, nuk e përmendin Allahun shpejt, por shpesh por pak, edhe e bën një gjë të tillë për t'i parë njerëzit. Realiteti i vdekjes është se njeriu përmes kësaj kërkon, pra, autoritet, pozitë, pushtet, të mirët e kësaj bote, pra në korist të fesë apo në emër të ibadeve të fesë me fitu këtë botë Allahu na ruajt. Esenca kësaj është me kërku pozitën te zemrat e njerëzve, dhe kjo mund të jetë heshtje, pra dëshiron me të pozitë lavdrim. Ka mundësi me qenë kjo me fjalë, ka mundësi me rroba veshje për të dukur më asket, ose ka mundësi me qenë në namaz lëmosh, pra e hjeshon namazin kur njerëzit që janë prezant edhe falet shkelesh kokura i falet vet Allahi na ruajt. Për të syja Imam Ahmedi me këtë çështje në syfasis ka thënë hadithin që ka transmetuar Abdullah ibn Amri, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë kush u flet, u lavdërohet njerëz me punët e veta, Allahu do ta poshtroj dhe do ta ulë në sytë e njerëzve. Këtë ka transmetuar Imam Ahmedi në musnedin e tij. Wa yamna'un al-ma'un, dhe ata nuk japin ua ndihmëtarve. Dhe këtu kanë sekule moja plot gjëra. Për shembull, ta lyp shoqja jote e klasës në kimik, ti i ki pesë kimika, ti se hap. Kjo është me pengu hajrin të mirën.
apo ta lip gomën me fshi se ka gabuar në shkrim, si ajb gomën. Apo ta lip një fletë hartime se kena se dartim. Si mos ja jepsh fletën e merr njësh. Ama ti bi xhelozis apo bi kooperacis nuk jep. Apo ta lip një laps thjesht, ti ki plas lapsa se jep. Apo ti lip 3-4 vo, ku shikja me marru gjell, se s'ka sot vo, ta lip kryp të lip. Pra këto gjëra që nuk i jep Allahu neut ose e ka një kanaxhexhe dhe ta ka poni çami të mirë, sa ta bën me ta mosha mirë pak, sonde se ku më shku në kanaxhexh. O fjala kanaxhexh që është halal, edhe ti buash koprase dhe s'ja jep Allahu ne rujt. Dhe kjo sure pra ka shumë sime. Para është edhe pse kjo sure është e shkurtur, mirë po tregon kjo sure pra për ata njerëz se cilët i mohojnë fundamentin e besimit, për tyre është besimi në ditën e gjykimit. Dhe kjo sure konsideron ata që e pengojnë bamirësinë dhe ndihmon ndaj atyre njerëzve që kanë nevojë. Kjo sure aludon për vërtetimin e besimit në ngjallje, në shpërblim dhe dëshkim. Allahu i ka cilësuar jo besimtarët dhe detyrat me katër atribute. E para është kooperacia, lënia e namazit, syefasia dhe mosdhënia e zakatit. Çdo zemër që është e zbrapsht nga besimi në ngjallje, pra shpërblimi dhe dëshkimi është krijesa më e keqe, nuk ka dobi nga ajo. Normalisht ndëshkimi atyre që neglizhojnë namazin ose e falin namazin sa për të dukur para njerëzve. Gjithashtu dënimi do të jetë për atë që e han pasurinë e jetimit. Innal ladhina ya'kuluna amwalatama dhulman inma ya'kuluna fi butunihim nara. Ata që e hajn pasurinë e jetimit, le ta dinë që pra ofira padrejtisht ata vetëm se kanë shtinë bashkë të tyre zjarm. Mosdhënia atyre që kanë nevojë është shenjë hipokrizisë bile bile. Ka thonë ulemaja që nëse e shef një njeri në mal, në kodër, dhe e shef që ka mbet papi ujë ose ushqim dhe ti ki, edhe ja mohon nuk e hebë nëse vdes ki përgjithësi para Allahut azza wa jalla dhe pjesë marrës në vdekjen e ti. Thotë pejgamberi sa kush nuk interesohet për çështjet e besimtarve, nuk është nga ata. Gjithashtu duhet me ditë se vepra më e mirë te Allahu azza wa jalla është ajo vepra e cila bëhet për hir Zotit xhallahu ala dhe për puthje me sunetin e Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhe çështja e fundit është pra namazi, nuk ka hedhgare me namazin, nuk lihet namazi, falet në kohën e tij, nga se porosia pejgamberit sallam pasa të dhënë se ishte as-sala, namazi o ju njerëz, namazi. Zotit të mësmire, walhamdulillahi rabbil alamin.